Jemi pra dhe më tutje duke u shoqëruar me programin e mëngjesit këtu në Radio Televizioni 21. E tani do të flasim se si kompania Modus sot e fillon edicionin e 2 të panajirit të turizmit Explorer. Ky edicion në fakt do të përfshi promovimin e klubeve dhe të aktiviteteve të cilat zhvillohen gjatë periudhës pranverë-verë. Në fakt, panajiri mendohet të filloj sot dhe do të zgjas deri me datën 29 maj, kurse do të mbahet në amfiteatrin e sheshit Zahir Pajaziti. Të ftuar në studio rreth këtij panajiri i kemi Arber Muaxheri, drejtori i drejtoratit për promovimin e sektorit privat në Kiesa. Arber, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në emisionin ton. Më pas e kemi Rina Gjikollin, përfaqësuese e Modus. Mirë se erdhe, Rina. Dhe në anën tjetër e kemi edhe Nazmi Hasan Maraj, kryetari i klubit Alpin Prishtina. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Po japim përparësinë Rinës, edhe kështu është organizatore e panajirit. Në fakt, pra është hera e dytë, edhe vitin e kaluar e patët premier, nëse mund të themi, apo herën e parë. Po ishte panajiri turizmit, por për sezonin dimror. Si vjet, pak më ndryshe. Po, kemi një ndryshim në anë edicionit dytë. Edicioni parë, dhe më thonë, ka qenë për sezonin e dimnit dhe sigurisht aktivitetet dhe klubet janë pak më një sektor më ndryshme. Tash që vjen edicioni dytë, kemi dhe më thonë sezonën pranverë-verë, kemi po tash syshme me selektu ose me nda panajiri në dy pjesë për shkak se e dim se sezonat e ndryshe për njëra tjetës. Qka vjen pak më ndryshe, pak a shumë mujë me folit dhe për qëllimin tash të panajire, do më thonë është panajir për turizm, e kemi po atë arsye shumë të fillojmë një panajir t'il si arsye që ne jemi në zhvillimin hapave të parë të turizmit, edhe Kosova... Në ta promovojmë atë edhe frisht. Po, normal, edhe Kosova, do më thonë, ka vende shumë bukra që ne nuk jemi në DNI. Po flasë, se përmeni pak si shpesh në për intervista, është që ne si ekip kur kemi fillu, do më thonë, kemi po që ne veç 1% jetë vogële dim sa vendet bukra ka Kosova. Edhe për qatë loj arsye, kemi dasht me i tregu dhe qytetarve, që me të vërtit, Kosova ka vende shumë bukra që duhen mu pa dhe mu eksploru. Mi eksplorua do. Mirë, cilat vende në fakt do të mundoni që ti promovoni më te për ato që nuk i njojmë, sepse disa nga vendet dhe shbesoj që shumica i kemi vizitu? Po, në më dhëmë paka shumë jemi koncentru, themi kemi marë vendet ndryshme ose biznese, klube ojë qëtë ndryshme, si për shambull në Preval, është në Bog, në Brod, Brezovic, kemi do më thonë biznese që vim prej Pejës, është OMD-ja, është Paraglojdi Pejës, kemi klubet ndryshme që në si klube Alpin Prishtina, pasta kemi pyllin e ajrenjve, e kështu mëra. Qka do të bëtë në pak të gjatë këtyre ditëve duke filluar nga sot, në orën 11 këtu në sheshin Zahir Pajaziti fillon aktiviteti i parë, qëfar aktivitetet të tjera do të realizohen për 3 ditë radhazin? Kemi mendu që mësë me voni panajë shumë të thejme thjesht vetëm promovimi bizneseve, kemi fut edhe aktivitetet ndryshme mënyrë që me bo sa ma atraktive për qytetarë, me kalu një vikend të thejme të mirë të sheshe, kemi pishinën që është në amfiteatrë e vendosën prej klubit Zhytjes Prishtina, ku kanë me demonstru se si bëhet dhe me thonë zhytja. Pasta e kemi via feratën edhe ziplinin që është prej klubit Alpin Prishtinës. Kemi me pas, po ashtu edhe Vali Ranë që ka me arë dhe me thonë me poni. Kështu me radhë. Dhe me thonë, kanë me qenë paka shumë fëmit të inkuadrum në këto loj aktivitetet që me qenë sa ma atraktive dhe ma e mirë për fëmit. Po ashtu dhe për të tritot. Po, do të lasim pas pak edhe për aktivitetet tjera që do të realizohen. Mirë po tani do të shojmë pra pak edhe misaferet e tjerë. Kiesa në fakt qëfar ndihme ju si ministri, përpajtësu si ministris në këtë rast, ndihmuat financiarisht këtë panajirë. Po ne si agjencion për investime dhe përkrahjen e ndërmarrjeve në Kosovë, që veprojmë dhe jemi pjesë e Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, në kuadrët të Kiesës i kemi 5 sektorë cilët zhvillojnë veprimtarinë si që janë promovimin e investimeve të huja, promovimin e eksportit, promovimin e turizmit, zhvillimin e zonove ekonomike edhe përkrahjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Dhe më thonë njëri për i sektoreve, në këtë rast është promovimi i sektorit turizmit, ku ne me këtë rast të kemi pa
të arsyshme që të përkrojmë projektin e Modusit me Explorer organizimin cilën e kanë në Prishtinë, cilë fillon sot dhe përfundan të djelen, dhe duke pa nevojën cila është për momentin në Kosovë, në informimin e publikut edhe gjithë banorve tonë për kapacitetet cilat i ka Kosova në aspektin e turizmit, që të mësë aspektin e turizmit avanturier, shumica e banorve tanë, thuja, nuk janë të informum se në shumë qytetet Kosovës ka mundësi të eksplorimit apo të shijimit të gjitha tyre pasurive natyrore që i ka Kosova. Ne spari duhet me do mos të bëjmë këtë promovim mranda Kosovës, duke ditur se kjesa nuk është thirur të bëjmë promovim mranda Kosovës, për është thirur të bëjmë promovim njashtë, atëre ne i përkrojmë gjithë projektet cilat mendojmë se ka një peshë dhe mund të luaj një rol dominant për sensibilizimin e publikut në sferën e turizmit në Kosovë. Kjo është ajo të cilën ne, si kjese, kemi patë arsyshme, të përkrojmë projektin, dhe më ndojmë se gjdo projekti, cili dhe tjetë i natyre stila, po dhe i kapacitetet më të mëlloja, gjithmonë dhe të hasë në mirëkuptime dhe në përkroje nga kjesa. Po, a ka kërkesa, apo vinë kërkesat mjaftushme, në fakt, projektet të ndryshme të cilat kërkojnë një përkroje dhe ide projektet të cilat javlen që të përkrojnë? Ide ka të lojshme, mirë po realisht ne i përkrojmë disa projekte cilat e ka një specifik caktume, e ka një destinim caktum se kënde targetojnë. Në këtë rast e kemi pa të arsyshme sepse targetojnë një pjesë e madhe e populatës, dhe mësë në sheshin kryesorë në Prishtinë, ku gravitojnë një numëri madhe i banorëve, dhe ata mund të njëftohen me gjitha ato aspektet e turizmit avanturierë cilët mundën më shijun në Kosovë. Jam i vetëdijshëm se shumica e banorëve tonë nuk i dinë, nuk kam pas rastin të vizitojnë, ne kemi jashtëzakonisht shumë kapacitete të promovimit turizmit, sidomos në rajonet, këtë rast rajonin e Rofshit Dugagjinit, rajonin e Mitrovicës, ku janë ato vargë malje, pjesën e Sharit, Prizreni, ku jashtëzakonisht shumë ka kapacitete cilat javlen të vizitohen dhe të shijohen. Po, edhe klubi në Alpin Fakt e ka rolin e vetë si vjetë në këtë panajrë. Qëfar do të bëni konkretisht? Klubi Alpin edhe klubet të quaj njëta si klubi Alpin cilat janë Kosovë, është një kohë gjatë që e promovojnë natyren vendore, kapacitetet vendore. Keni kontribu ma te i përndoshtan këtë kërinë? Faktikisht klubet dhe subjektet ose OEC-t të quaj që meren me sporte malore edhe ka një farloj po me dojë kanë staf të avancum, këtë kuptim, i kanë para pri bizneseve në Kosovë. Isha ndëllidhe dhe me Arbrin, njërës nuk i njojnë këto bukuri, këto kapacitete. Edhe në gjdo qytetë Kosovës ka kapacitete tila. Në këtë rast, Modusi është të e bo një punë shumë madhe, ne kemë një rol caktum, klubi jonë, jemi partner të Modusit, edhe kemë një rol caktum është ndërtimi këtyne ziplajnit via ferratës edhe disa atrakcione tjera, lëshimi me litara, po gjitha gjerat që njëzët e zakon që nuk mundem i provu, ose nuk e dim ku mundem i provu. Edhe një peqëllime vë tonë ashtë edhe, si të them, rritja mirëbesimit, rritja besimit ndërsjel, se mendojnë që njëzët mendojnë që nuk ka staf caktum për alpinizem, nuk ka staf caktum për guidim malor. Mi po rasi është më taku me neve në Panajrë, mi pa klubet, mi pa bizneset, mi pa paketa turistike, edhe një pipikav që mu më ka pëlqy personalisht më shumë, është e një gjithë aktert e këtiloj aktiviteti takohë me një vend Prishtinë. Edhe jemi vendorë. Po, a mbani o takimit të tjera, do të tjo vetëm në për rasjet Panajireve, apo kështu diçka, dhe promovoni në fakt pasurinë e Kosovës, turizmin që mund të ofrot për vendësit, por të rjekim edhe tuaj, pse jo? Regullisht e bojmë to, me atë sa kemi kapacitet, regullisht takohemi, por jo gjithë me një vend, sepse është shumë e vështirë, gjithë qëtë i ka 2-3 klube, edhe është shumë e vështirë më mledhë gjithë me një vend. I majmë disa takime ndërkomtare, po jo gjithmonë jemi pjesë marë të tyne, për arsujë se kemi obligime pas taj gjidat cilë të kanë licencët caktume, edhe janë antarë të klubeve, zakonisht në fillimin e sezonës turizmit janë tëftum për kompanive. Punojnë për kompanin dëshme turistike, edhe kjo pak e ullë nivelin e klubeve.
se në largohen gvidat, duhet me punu edhe... Mi po kjo është pozitive, në plan afatgjata shumë pozitive. Po, gjatyre 3 ditëve në fakt, cili do tjetë roli juaj, përvej se do t'informoni, do t'veprohet dhe diçka gjatë këtyre ditëve? Njerëz fizikisht do t'kenë mundësi, sa do pak t'i provojnë atë adrenalinë, në lëshimin, zipline, apo provimit e ecjes në përvija ferrata me pajisje caktume, nën kujdesin e gvidave të klubit alpin, sidomos të rritë, moshat e reja kanë shumë... A mund t'jen të rezikuar atë atë cilët dhe thotë vesh nuk e njojnë, me qenë se duhet një përvoj, një praktik për të bërë gjera që ju po i përmendni? Flas kështu edhe bukfalesht, edhe nëse dojnë më rëziku së munden, ashtu është mënyra lidhje së pajisjeve, që nëse dojnë ti më rëziku vetën, prap së mundesh. Êshtë, si them, është lëmi shumë e avancume, edhe të na vjen për Evropë, jo në gatshme, nuk kemi qka me zbulu, thjesht duhet me apliku si pas regullave dhe nuk ka problem. Ajo pjesë është mbulu me pe i guida, s'ka probleme. Ku të të bënë këto olëvizje? Këto olëvizje, gjitha e në shesh, mërenda të rritojë cilin modusje e ka në menagjim, këto të rritit. Mirë, Rina, qëfar tjetër do të bëni, a do të ketë shumë të praneshëm aty, a kanë mundësi të gjithë qytetarët të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve që do të realizohen? Po, paka shumë kemi, u përmend në gjitha, po paka shumë dhe më thonë është qaja që se cili biznes do të ketë shtandin e vetë, ku do të ketë mundësin të promovohet për para klientit. Aktivitetet dhe të më përmendën, dhe më thonë i kemi këtu, kemi me pas ushqim tradicional, i kemi lidhë dhe më thonë krejt bizneset që punojnë të themi në Kosovë. Si, do më thonë, të e marë, kemi edhe veshe tradicionale, ushqim tradicional, po ashtu dhe bizneset ndryshme, që përmendëm dhe i tash. Sa gjatë ditës, do thotë? Orari kam e gjatë. Orari nga 11? Po, të në orën 7, më thonë, e kemi patë, po, dhe në 7 mërëmje. Albert, po këthejme dhe njerë të kju, sa po ndikon do të të punat të cilën ju e bëni me organizatat të ndryshme, me qenë se përkrani në vazhdimësi projekte që të njëhet në fakt tradita jonë, turizmi jonë, dhe në mënyrë që të tërhekim sa më shumë edhe turist nga vendet të ndryshme, duke ditë se këtë lëmi e kemi shumë pak të zhvilluar. E the edhe më herët edhe vend shumë pak e njohim, shumë pak e kemi eksploruar Kosovën. Shqyën e nësi si e gjënë qënë për investime dhe promovimin e investime në Kosovë dhe gjitha tjerave. Në këtë 5 mujorëshin e parë kemi marrë aktivitetet shumë të, sidomos në aspektin e promovimit turizmit, jenë organizuar ku i kemi përkrahur tur operatorët në disa panajire, ka qenë panajirin në Berlin, IBT, ka qenë panajirin në Paris, Destination Nature, dhe ka qenë fundit panajiri turizmit, i cili është organizu në Ohër, është Adventure Next, 2016, është një organizim jashtëzakonisht i madhë, ku kanë marë pjesë mbi 300 pjesë mars, nga Balkani, një pjesë dërmuese tynë nga Amerika, shumë media, të huaja, dhe ka qenë një summit që ja ka vlejtë. Ne si Kosovë, në këtë rast, kemi përkra, si MTI dhe Kjesa, kemi përkra organizimin e summitit, dhe kemi qenë shtetë partner. Kështu që kemi përfaqësuar në mënyrë matë mirën të mundshme, e kemi shfrytëzuar rastin se ka qenë një eveniment i tili organizuar ofër neve në Maqedoni, ka qenë një organizim perfekt, isha personalisht dhe jam bindë për ato që kanë qenë. Më ndenë në kuadrë të kësaj, para se me fillu samiti, dy fam tripe, dhe më thonë, udhime familiarizuse kanë qenë të organizuara në Kosovë, i kanë bërë disa ture në për gjithë vendin, kam pas rastin personalisht i takoj gjithë ata, dhe ajo se që kanë po ata të ne ka qenë breslense. Me të vërtet njeri kur bisedon me ashtu njerës që e njofin, si dëmas turizmin avanturier, të thëmë drejten, kryesisht është duke u promovu dhe duke u zhvillu në mbarë botën turizmi avanturier. Ne për turizmi avanturier i kemi kushtet. Nuk ka nevojë investime të mëdhaja për me sjell të mira dhe dobi për popullin dhe për Kosovën nga ai lloj turizmit. Kushtet janë, vetëm duhet t'i promovojmë pak më tepër që ata njerës që vinë t'i shijojnë ato. Mendoj se me turizm, ne si Kosovë, mund të gjenerojmë njerës zakonisht shumë edhe vendet punës, edhe të hyra për vendin tonë. Është hyra edhe shtimi i numrit
punëtorve ku mund të bëhet më së shpejti. Është turizëm që më varet se sa jeti i aftë të promovosh, ajo nuk më varet vetëm nga ne, nga kesa, më varet nga shumë faktor tjerë, më varet nga tur operatorët, nga organizatat dhe gjithë që janë në bështetësin, në këto raste, në gjithë neve këtu që kemi në bështetësin si USAID me programin Empower, si Swiss Contacti me PPSN, dhe shumë e shumë organizatat tjera, dhe me thonë, ka një ngërshetim të shumë faktorve për të bërë promovimin në këtë rast, në basi jemi duke bisedu për turizmin, të turizmit kosovar. Mendoj se si Kosovë, vetëm, ajo është diskutu dhe gjatë samitit, dhe aty kanë bisedu dhe kanë ligjeru, jashtëzakonisht ekspert të mëdhaj të turizmit, sidomos avanturier, në nivel botënor. Asë një shtetë në rajonin e Balkanit nuk mundet vetë veç e veç me bo ndë një pun të madhe në tërheqin e turizmit. Nëse ishë Balkani, apo tashë Balkani, përëndimor mund të ndërlidh disa shtete dhe të bëjnë një ofertë, atëherë mendoj se mund të cilëm një numër më të madhë të turistëve të gjithë ne këtu. Njëra për problemeve, që ju thëmë tash qka është, ata që svidat të operatorët që meren me këto punë, e cekin njështë akoni shumë se problemi kryesor është që ka shumë turist nga mbarë ruzit dhe toksorë që vinë në Evropë. Dhe vinë këtë pjesën jugore të Evropës, dhe kryesisht i kalojnë disa ditë, i kanë tri javë cilat i planifikojnë për t'i vizituar shumë rajone. Besoni apo jo, Kosova, në këtë rast, në ato turët e ty në vizituat 2 orë për një ditë. Dhe ajo është për 2 orë për një ditë, ata vinë vetëm në Prishtinë. Nuk mund të shijojnë gjitha ato bukuri që i ka Kosova me 2 orë. Kështu që është, kjo është problemi cilin ne kemi për tërheqin e turistëve të jashtëm. Nësa sa i përket turistëve të mrendshëm dhe turistëve të regional, ne mund të bëjmë jashtëzakonisht shumë. Kemi kapacitete, jemi ofër. Se s'po bëjmë atëherë më shumë? Shqyqonim, turizmi deri me tash nuk ka qenë në pikën e parë, pikë synuse. Realisht, ka fillu me marrë një dimenzion tjetër, edhe shumë kompani tur operatore kanë pa interesin e madhë që është në promovimin dhe zhvillimin e turizmit, duke u bindë se kemi kapacitete, dhe ato janë, se nuk mundemi më huqë që janë, atëhere edhe interesimi dhe ndërlidhja gjithë njerëzve bëhet në promovim të turizmit edhe në thithje në sa më shumë turistëve, sidomos regional. Po këthejnë edhe njëre, nëse ne nuk e bëjmë një promovim të mrençëm spori, në këtë rast rolin kryesore kanë tur operatorët dhe gjitha organizatat që e në këtu që mjerën me... Apo punoni në këtë drejtim, do të dhe... A me mëndës e së shpeti do të arjet një... Ne punojmë jërë që koni shumë në këtë drejtim edhe mëndoj se edhe nuk më varët asgjë prej një institucionit. Këtu më varët shumë dhe prej... Ju keni bashkëpunime, vazhdimish për atë pojtë. Normal, këtu delegonë edhe në shumë komuna, ju si që dini shumica e komunave cilat i kanë ato kapacitete janë duke i zhvillu. Këtë rrasë është komuna e Pejës e cila ka jepë një theks të veçantë në zhvillimin e turizmit, si dhe mësë avanturier, që zhvillimi turizmit bëhet në dy mënyra, është turizmi makro, cilin duesh me bëjë investime e zakonisht në dhoja, është rasti Brezovicës, është rasti në Pejqë, është duke fillu më ndërtu teleferiku që do të quatë Boreja, dhe është mikroturizmi i cilin nuk kërkon investime të mëdhaja, por mund është gjenerosh që zakonisht shumë edhe tyra edhe fuqi punëtore mund të krijosh vendet punës. Kështu që për këtë dyti ne i kemi predispozitat edhe është gjuna mështë të shrujtëzojmë. Asë njëherë nuk do të ndalimi. Normal, nëse mund të bashëndojmë gjithë operatorët tjerë që janë me interes për zhvillimin e këti sektori, ma mërëndja që ne do të mund të ndalimi dhe të promovojmë dhe të sjelim turist, sidomos nga regionin në Kosovë. Kjo është shumë e rëndësishme dhe natyrisht që presim rezultate. Mirë, Rina, për fund, të të qështosh diçkaret... Po, ashtu në fillim që u deshtë, deshtat palem dërë kjesën dhe përpësehin që nga ka përkroa edhe ka mundësu një panajer t'il, se pa ndima në tynë, dhe më tonë nuk kështë qenë mundër më ardhe i ku jemi tash. Dhe për fond, diçka për qytetarët? Qytetarët, po, kështë qenë mirë gjatë vikendit me ardhe dhe me shiju gjdo aktivitet që kemi kriju edhe pa ka shumë njoftu me vendet e bukura që ka Kosovë. Natyresht, edhe në Nazmiun deshta me pytë sa e duam adrenalinën në fakt dhe sa ka interesim që të bëjnë veprimet ndryshme ku nuk kemi ndoshta dhe mundësit shumë të anjenë Kosovë për e dipë se kur dalim në vend të tjera, vazhdimisht kërkojmë vendet ku rritët adrenalina. Faktikisht sportet dhe malore, shumica për tyre kanë adrenalimi, po jenë sportet nga dashme dhe të sigurta. Qysh është ecja, së gjitja militarë. Në këtë rast, kërë fjallat e këto
rekvizita cilat i kemi vendosën shesh, është i loj tjetër, dhe thotë është kjo adventur, mundën më arë sa do pak, edhe unë iftoj njejtë si Irina, mundën më arë mi provu sa do pak atë pjesë adrenalines, interesimi është shumë i madhë, krasi me 5 vite ma parë, së do është absolutisht situatë tjetër, si do mos të quj të kapaciteti vendor, edhe njejtë edhe unë ju bojthirje më arë, mi provu, edhe mi njoftë pak resurse tona. Natyrisht. Unë ju uroj suksese, falim dire që ishet në studion tonë. Falim dire të bivur.